Bonjour, le thème pour aujourd'hui c'est le grand jour. Përshëndetje, tema për sot është dita e madhe. Domaine sciences de la communication, fusha shkencat e komunikimit. Le risultat apprentissage selon les compétences. Rezultatet e të nxënit sipas kompetencave. Décrit les lieux, përshkruan vendet. Compare, on utilise les superlatifs. Krahason duke përdorur shkallën sipërore. Fait le résumé du texte. Bën përmbledhjen e tekstit. Mot clé. Fjalët kyçe, concours. Concours, le plus, më shumë, le moins, më pak. Équipe, a gagné, fitoj. Maintenant, on passe à la lecture et à la traduction du texte. Tani do të kalojmë tek leximi dhe përkthimi i tekstit. Bravo l'équipe bleue, vous avez été les plus rapides et vous gagnez un point supplémentaire. L'équipe de Florent mène donc 14-12. Attention, l'équipe rouge, si l'équipe bleue marque encore un point, il gagne notre concours Francovision. Ok. Voici la question suivante. Dans quelle province du Canada on trouve le plus de francophones? Au Québec. Très bien, Lucas. Effectivement, le Québec. Je rappelle le score. Équipe bleue, 14 points. Équipe rouge, 13 points. Voici la question. Quel est l'écrivain francophone le plus traduit dans le monde? Étienne, Jules Verne? C'est bien Jules Verne, bravo. L'équipe rouge a été la plus rapide. Génial Étienne, facile, c'est l'auteur que je lis le plus. Je crois que je vais m'évanouir. Dernière question. Concentrez-vous bien. Quel est l'animal vertébré qui vit le plus longtemps? La baleine? Hélas, non. Florent, Julie, la tortue. C'est ton dernier mot, Julie, tu es sûre? J'espère, oui. Bravo, bonne réponse. De l'équipe rouge qui gagne 15-14. Emma, Julie, Lucas, Étienne et Maxime, vous aurez donc la chance de partir un an sur un magnifique bateau pour découvrir les pays de la francophonie. On se croirait dans un rêve. Mais non, ce n'est pas un rêve, c'est la réalité. Tu es la meilleure, Julie. Bravo, équipe blu. Ju keni qenë më të shpejtët dhe ju fitoni një pikë shtesë. Ekipi I Florentit kryeson pra 14-12. Kujdes, ekipi kuq. Nëse ekipi blu shënon akoma një pikë dhe një pikë tjetër, pra, ata do të fitojnë në konkursin ton Francovision, okay? Ja pyetja vijuese. Në cilën provincë të Kanadas ne gjejmë më shumë frankofon ose ka më shumë frankofon? Në Quebec, Luka. Shumë mirë, Lukas. Fatikisht në Quebec, fatikisht pra është Quebeku. Unë kujtoj pikën, ekipi blu, 14 pikë, ekipi I kuq 13 pikë. Ja dhe pyetja, cili është shkrimtari frankofon më I përkthyer në botë? Jules Verne? Është pikërisht Jules Verne, bravo. Etienne, sa keq për ekipin blu, ekipi I kuq ishte më I shpejt. Shumë mirë, geniale Etienne, pra shumë mirë Etienne. E thjesht është autori që unë lexoj më shumë. Ju jeni prap barazim 14-4. Julie, unë mendoj që do të më bien të fikët. Pyetja e fundit. Përqendroni mirë. Cila është kafsha vertebrore që jeton më shumë? Balena, sa keq jo. Florent. Julie, breshka është fjala jote e fundit Julie, ti je sigurt, shpresoj. Po, bravo, përgjigje e saktë e ekipit të kuq, I cili fiton 15-14. Emma, Julie, Lucas, Etienne dhe Maxim, ju do të keni pra shansin që të niseni një vit në një anije madhështore për të zbuluar vendet e frankofonisë. Julie, na duke vetja në ëndër. Lucas, por jo, nuk është një ëndër, është realiteti. Ti je më mira, Julie. Ici c'est le vocabulaire, tout est fjalori. Maintenant, on passe aux exercices, réponds aux questions. Où sont les 5 amis? Pourquoi? Connais-tu la réponse à la question de la vignette 2? Choisis la réponse qui convient. Zgjidh përgjigjen që duhet. Les 5 amis font partie de l'équipe bleu, rouge, vert. Do të qarkojmë pra përgjigjen që duhet. Tek të dyja fjalit. Lis le dialogue, retrouve les questions posées. Lexo dialogun që pyetjet e bëra. Dans quelle province? Vous allez continuer la question. Fillon me cilën provincë dhe ju të vazhdoni pyetjen. Devoir à la maison de shtëpie. Fais le résumé du dialogue à la troisième personne du singulier ou pluriel selon le cas. Bë përmbledhjen e dialogut në veten e tretë njerëz ose shumë sipas rastit. Par exemple, les 5 amis
participent au concours Francovision sur un plateau de télévision. 5 mish marrin pjesë në konkursin Francovision në një skenë televizive. Ils font partie de l'équipe rouge. Ata bëjnë pjesë të ekipit rouge. C'est ça pour aujourd'hui. Kaq pour ça. Si vous avez des questions, vous pouvez m'écrire. Merci.